Nuk e di. Gazi është bërë shoqë me Iglën. Është bërë me Ilnisën, që tha... Tha, nëse ti më shë mua... Ose mra, ajo është vrarë ma to kanë thënë fjallën e fundit, i ka thënë Egla vullë. Dhe me Ilnisën ajo është zënë me së prajmit. Dhe më ka thënë... Po, dhe më ka thënë... Dhe më ka thënë, nëse ti më shë me Ilnisën, më thuaj që të duash. Dhe mua, këshumë ka thënë... Dhe janë ku ashtë. Më ka thënë, më ka dhënë dorën dhe më ka thënë, dhe shikosh lojën time nëse unë bëhem shok me te kur, më ka thënë. Pikërisht, pra këtu njerëz se tregojnë që nuk kanë fytyrë dhe shtyllë kurrizore dhe për lojë bëjnë çdo gjë. Imagjino jashtë çfarë mund të bëjnë këta njerëz. Kur e bëjnë këtu që janë me 100 kamera, imagjino jashtë. Me fytyrën, po. E vërtetë. Kështu që me pa fytyrësi. Po masë po i afrohet për masë po i afrohet për pastaj me godit. Po kështu e kanë goditur këta. Kështu e kanë bërë. Ka qenë me Ilnisën ka goditur, ka qenë me Eglën e ka goditur. Kanë goditur njëri tjetrin. Meritoni është pyk, futet pa lidhje. Kështu që Ilnisa po bën të pamundurën që ta nxjerr keq Meritonin për ta nxjerr jashtë loje. Është e thjeshtë ja. Nuk mendoj që Ilnisa do më i bë keq Meritonin, po, është ai vetë që po bën. Nuk e di çfarë loje. Mendimin e saj. E influencuar nga ajo për keq. Jo për mirë. Pikërisht. Vesa në dhomën e dëshirave. Se kuptoj pse gazi po bën këtë lojë. Ka marrë më qeva më qafë vetën e ti. Po del shumë keq. Se ishte mirë, do e të gogja ashtu si ishte, pa varësi se unë e kam thënë, unë gazi nuk e kam pëlqyrë që në fillim. Po kishte lojë të bukur zemër sepse. Nuk më ka pëlqyrë. Ishte po për njëri që nuk ishte njëri që i bashkonte gjithë, i bënte me qesh, i të dhe opinionin e vet, mu shkrinte më shkatëra. Po mirë, tani ora edhe do qeshim tu. A kupton që kemi arritur në atë pikë që dhe një budallik të thuash ne qeshim? Si qeshët ju? Që dolot me atë gjën që zduhet dilta. Dakord? Gjëra pa lidhje ne na bëjmë për çesh, s'kemi çfarë të bëjmë këtu. Kemi kaq ditë, një muaj e pa. Ai kemi menduar ndonjëherë që mund të jetë një skemë aty dhe Julit për me bërë kështu. Jo, unë nga Juli nuk e besoj këtë gjë. Sepse ai sa kam njohur Julin, nuk bën gjëra. Nuk bën gjëra që dikush ta ofendoj edhe ai ta bëj për loj. Ka seder. Kaq. Është burr me seder, është unë e shoh lojën e pastër të ti. Nuk ka shkuar diku të thotë do ta sulmoj këtë kot. Gazi tha që ti do sulmosh gocat. Edhe unë i thashë që kosa le.